Po ne sparit të me sharu se u tha nga aty që u tha që nuk ka nevojë më regjistru si listë për më certifiku, po jo dini që lista Guxa është parti e regjistrume, po sa ka elektorat, po gjithashtu alternativa brenda LVV-s është e regjistrume si subjekt politik dhe ka obligimet që vjen nga ligji i përgjithshëm për organizim të kuvendit. Por nëse thuhet që kjo s'ka nevojë kur gjë me bë, veç me hiq ashtu si listë, kjo është për asaj punës ka gjatë. Nëse ai hin vetëm me njerëz të saj me një listë jo formale, e cila nuk ka kurrë obligimi le të ka më marr me ta heq, po as elektorati i saj, nëse sa fiton, le të fiton. Marrëveshjet partive politike s'luajnë rol. Problem. Nuk krijojnë kurrë precedenti as penale as kur gjë ato. Marrëveshjet e partive politike, apo kupton? Edhe nëse zoni Osmani shkon pra me një listë zyrtare, kjo e premtojnë që s'ka siguri. S'po më dëgjon. Hyrja formale, hyrja jo formale, brenda, domethënë, vetëm si individ, ashtu mundet me hiq gjithkush kush don brenda, secili subjekt politik, nëse po nuk është Vjosa Osmani pas gjithkush me hiq ashtu me një pohime 7-8 veta me 10 veta, edhe tani çush po thotë gjysë për shembull LDK se voton LDK ata çka lypa aty me hiq ashtu. Domthonë ajo nuk ka çash naive, nuk edhe mos me di çka e gjet. Nëse ajo nuk i në LDK në çfarë do rrethone, ajo është shumë naive sepse është fundi i saj në politikë, apo kupton? Sepse zoni Osmani nuk është që gëzon mbështetje madje as për ta kaluar pragun në elektoratin, në rast se nuk i bashkohet LDK-s. Edhe zoni Osmani nuk ka derë tjetër përveç se Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ajo ka këtë gjë ka shumë qartë nderuar. Dëgjom edhe ti mua, se unë ty dëgjova shumë mirë. Në rregull, kërkoj falje se të pengova. Po, normal, ti çdo respekt, tha shumë bukur ato që mendon ti ashtu, unë kam respekt për mendimin tënd. Normal, po unë thash vetëm qëndrimet e mia, çu do të ishte mirë për LDK. Për LDK do të ishte mirë që Vjosa me hi pa kushte brenda sajna. Pas një listë, po mu shkrim brenda dhe mu marr vesh domethënë me Abdilxhikun për të mirën e LDK-s. Nëse dëshirojmë me bë politikë pozitive dhe me bë analizë pozitive për LDK-n. Për shkak nuk jam interesuar me bë, unë e di që nuk e ka let një pjesë e LDK-s me votu dhe ndoshta disa degë do të refuzojnë me votu. Mirë, po këto kalkulime le t'i bëj zoni Osmani, sa i ka gjasa, sa nuk i ka për me një pjesë e degëve mos me votu zonin Osmani. Unë e di që ka shku kjo punë, po unë po rezervohena me vol për disa çështje se cilat kanë qenë qendrimet e listës Guxa. Dhe domet me kamojt me i sjell, prandaj do të rezervohem në atë pjesë një shumë mirë në atë punë, se po bisedu në atë kohë me Vjosën, e di që ka shku edhe e di qendrimet që janë kanë, edhe të Vjosës edhe pjesës tjetër, por rezervohena po them, për nuk dëshiroj me fol për atë punë, por natyrisht se për LDK do të ishte më shumë ti pozitivitet, do të kishte që kjo te kandidat ata që e thashon e prap nëse dëshiron LDK ja mu rrit një 5%, se s'ton rrit e gjo ma shumë, pa një 3 deri në 5%, dikon 5% me kom me amadhe me elektorat, dhe mon me mrit dikon 17-18 është mirë me mu marrë vesh me Vjosën, edhe pse të them të drejtën nuk është mirë asna që po paragjikojmë sa qyshtë, kjo që është e ma tje për pasaj elektoratit, se si vendosë. Po për këtë arsye Burjani bëhen analizat para se të ndodhë diçka se të ndodhë pastaj s'ka kuptim. A mund të vesh një pyetje ta bëj, si e sheh Vjosën Osmanin, a e sheh Vjosa Osmanin pa LDK-n, pa qenë Vjosa Osmanin LDK, si e sheh? Ku do të shkojë Vjosa Osmani nëse s'ka në LDK? Ajo me thash në fillim, e thashte, po që sa ja bë listë vetën, qytetare dhe regjistrohet si listë qytetare, certifikohet për një parë zgjedhje që është si e sheh ligji për zgjedhjet, gjosat e sajna, normal që nuk janë ashtë të mla për të qenë, domethënë për të fitur diçka shumë. Mirë, po ajo vlerëson që pragën e kalon veç vetën, se bindjet e sajna janë që pragën e kalon pa problem, mundet me marrë 5-6%, mirë, po nuk është ajo Vjosa që mund pritet diçka, nëse ti po mendon që e fiton 20% është larg ajo. Jo, unë e kam mendimin që ajo se kalon as pragën, nëse hin me listë sajna, ajo nuk e kalon as pragën. Të mendim e kam. Mos harro edhe një. Mos ta harrojmë edhe një çështje. Kjo mirë që je i kulturuar në bisedë dhe pedin e ki qartë e ki qëndrimi, por nuk do të më harro edhe një. Vjosa ka bë emën të publik, jo vetëm vendor, por edhe ndërkombëtar. Dhe Vjosa ka bë po ashtu njerëz të shumë që e respektojnë dhe e kanë një bindje të mirë për ta si president e shtetit që ka performu jashtëzakonisht mirë në interesa shtetërore. Kur të fillon fushata, ato bindjet nuk kanë ndikim. Nuk është pa hiri, dëgja, se të dëgjova aty, nuk është sinjale a e keqë, nuk është sinjale veç hajtë që del kjo në për komuna
takohet me zjarë fikse, takohet me profilet e ndryshme të një, nuk është e rasti pse ke bo këtë punë, se ke dim popularitetin e vetë dhe ku më rrinë. Edhe kem nuk është qa që pa pregaditme mësë me ditë qka fiton dhe qka hu. Prandaj, dhe të kalkulona ja mas mirë i pa thonën e kur gjo tjetër, sepse në dëshëre me paragjyku tema për cilat nuk i dje që shkojnë. Mirë po, vjosa vetë do të me ditë cilat janë gjasat e sajna dhe në rase e shtet që nuk ka gjasa ma mirë i bjen me hibra më këthyn LDK kom pas një kusht, se sa me bo listat e kësajna, ose edhe ma keq që po thuti, mi morë do njëz mi shtim rana dhe gjysa LDK-s mes me votu këton, për i nati, do më që po thuti, si shpo analizohet të juat në studio, do më, atër s'ka shkallimo jetë. Këta i ndërun për e thëmë për arsyen sepse është zërë, a përdin, besej pajtojmë edhe së bashku të dytë, që nuk është e letë që zonja Osmani të futet në LDK dhe të marë pozicionet të rëndësishme. Që zonja Osmani e ka luftu me çdo mjet lidhjen demokratike të Kosovës. Dhe si pasojë e sjelljeve të zonjës Osmani, LDK është në këtë gjendje në cilën është, sepse LDK i ka pritur sulmet nga zoti Kurti, nga PDK dhe të tjerit i ka pritur, ato kanë qenë shumë normale. Por se zonja Osmani brenda shtëpisë së saj ka tradhtuar dhe ka shkuar në xhirin e zotit Kurti, atëherë i bie që zër për leadershipin, për gardën e vjetër, për elektoratin besnik të lidhjes demokratike të Kosovës, është shumë e zëshme që ta pranojnë zonën Osmani. Gjatë këtyre ditëve, po pati zëra dhe mbi ato se